Të shkarkohet zëvëns ministri punëve publike dhe transporteve Pëllumb Vladi. Kontrolli i lartë i shtetit i ka drejtuar sot këtë kërkesë kryeministrit Vandeli Majko në kuadrin e marrjes së disa masave disiplinore. Sipas kryekontrollorit të shtetit Mustafa Korçuku kanë kaluar 20 ditë pas kontrollit të shtetit në Ministrinë e Transporteve dhe Punëve Publike, ku pas disa shkeljeve të vërejtura është propozuar largimi nga puna mes të tjerëve dhe për ish drejtorin e administrimit dhe privatizimit, sot zëvëns ministri Punëve Publike Pëllumb Vladi. Kryekontrollori i shtetit Korçuku kërkesën për largim nga puna të Vladit e mbështet në disa fakte. Në dikasterin që ka drejtuar Vladi, pra në administrimin ndërmarrjeve veç të tjerave nuk është argëtuar në arkën e shtetit nga ortakët privat shuma prej 14 milion dollar, ose është argëtuar vetëm 3% e shumës. Midis tyre shton raporti kontrollit të shtetit ka shoqëri që nuk e kanë derdhur fare pjesën e kontributit në kapitalin e përbashkët. Si pasojë e mungesës së kontrollit nga ndërmarrjet që drejtonte zëvendës ministri aktual Pëllumb Vladi, ka patur një shmangje nga detyrimet fiskale ndaj shtetit e shumës 25.6 milion lek, të cilët nuk janë arkëtuar në buxhet. Janë konstatuar gjithashtu parregullsi dhe vlerësime të gabuara në kundërshtim me dispozitat ligjore për privatizimin e pronës shtetërore me një efekt prej 859.000 lek të reja në dëm të arkës së shtetit. Gjithashtu si pas raportit të kontrolit të shtetit janë vëretur mangësi në zbatimin e platformës i privatizimit dhe në veçantin në respektimin e afateve për dorëzimin dokumentacionit të vlerësimit të objekteve. Mangësira janë vëretur në dhënjën, rinovimin dhe evidentimin e licensave profesionale që lëshohen nga kjo drejtori për aktivitetin ndërtimi apo transporti. Rasti më i fundit i një shkelje të tillë nga Pëllumb Vladi u shënua edhe një javë më parë, tashmë në postën e zëvendës ministrit, ku kërkoi ndërtimin e pallatit në kodrat e liçenit, jashtë ligjeve të urbanistikës dhe udhëzimeve të KRT-s, propozim që u hol poshtë me forcë nga kryeministri Majko. Duke rreshtuar të gjitha shkeljet ligjore dhe mangësirat profesionale të zëvendës ministrit aktual të punëve publike dhe transportit Pëllumb Vladi, kryetari i kontrollit të lartë të shtetit Mustafa Korçuku me keqardhje konstaton se ndaj tij jo vetëm që nuk është marrë asnjë mas, por është emëruar dhe zëvendës ministër. Nëse kryeministri Pandali Majko do me të vërtet të luftoj korrupsionin dhe kontrabandën, ashtu si që është shprehur dhe përkushtuar, luftën duhet të nisë nga korrupsioni që zëmyk në ministri të ndryshme, si që është rasti i Ministrisë së Punëve Publike, me protagonistin e tij zëvendës ministrin Pëllumb Vladi.